Kundërshtit e pronarve për ligjin e ri të pronave kanë bërë që shoqatat e pronarve të takojnë në Tiranë raporterët e Këshillit të Evropës. Ata këmbgulin para institucioneve europiane se nuk janë dakord me mënyrën e kompensimit të pronës. Ne i informuam ata që nuk është e vërtet që jemi të pajtuar me këtë ligj dhe ju kërkuam ndihmën e tyre, ashtu si kurse edhe Komisioni Venecias ka dhënë opinionin e vetë në mbështetje të sqarimit të këtij ligji pranë gjykatës kushtetuese. Ju kërkuam ndihmë që dhe ata të sqaronin opinionin parlamentar europian në lidhje me situatën në cilën ndodhemi neve. Pronarët presin këto ditë vendimin e gjykatës kushtetuese, por nëse sipas tyre kjo nuk e zgjidh ngërçin e krijuar mes pronarëve dhe qeverisë shqiptare, ata do t'i drejtohen gjykatës së Strasburgut. Por ashtu siç jemi drejtuar gjykatës kushtetuese me 8 padi për një objekt të caktuar, kemi vendosur që çështjen ta çojmë deri në institucionin më të lartë të drejtësisë në gjykatën e Strasburgut. Mënyrën se si do ta çojmë atje, do ta studiojmë të gjithë së bashku, por deri në fund do t'i shkojmë çështjes për të drejtën tonë. Në ligjin për pronat, pronarët kundërshtojnë dy elementë: mungesën e kompensimit fizik të pronës dhe kompensimin në vlerë sipas vlerësimeve të hershme të saj. Në ligjin e ri nuk bëhet fjalë për kthim fizik të pronave tek i Zoti. Shteti merr përsipër gjëra të cilat nuk ka fuqinë ekonomike ti mbuloj. Ai mohon kthimin fizik dhe thotë që do të kthej lek. Por këto lek, dhe këtu është elementi i dytë i ligjit, këto lek së pari njeri vlerëson me një çmim të vitit 1945, sa ka kushtuar prona në atë kohë, dhe me zërin kadastral që ka pas toka. Atëherë mund të ketë qenë arë, sot është truall, me vlerë 200 herë më të lartë. Për shkak të konflikteve të lindura prej miratimit të këtij ligji, Agjencia e Trajtimit të Pronës ka shtyr kompensimin, duke pritur dhe vendimin e gjykatës kushtetuese.